Ta shi rrasën, o më të shi, të shkërdhej ton rob. Pizder. Se ta shiva Dibran në mbyll. Çat kanë bërë Dibran të shif rrasën në gjithë. Nuk i sha Dibran 80% që tash. Kur rrin dita shifsha motrën, o aziliant kari, ti shiro, shkërdhej familjen o pidh motrën. Hajde më Leon, shifsha. Po jam në Angli më ta shifsha mo me me ndal për bazë ti shkërdhej ton rob me rob shtëpi ta ta hak mozin ta shi rracën mund pi. Ty si Diego ti ma rob. Ti nxjerr i zor to pidh motrën, ta shif. Ty si Diego ti ma shkërdhej familjen, ta marr babën peng. Thuj kush je se po ta marra babën peng nesër mëngjes në Diron ta shi motrën. Hajde ma merr peng karin. Hajde do me ma marr peng karin. Thuj emrin, po ta marra babën peng nesër mëngjes. I kse të shiva rob, ta shiva Dibran. Ta marr babën peng nesër në 5 mëngjesit, o pidh motrën, ta shi rracën. Ti kruaj se karin. Ikër rob shirë se ta shiva motrën. Kanë bo Dibron të shif shafisin pidh shif, e në thu kam shok Dibron. Ta shiva motrën gojë se shok Dibron ti mos të shif rracën gojë të shif. Ka shok Dibron ti rrotar. Jo. Muti të shif. 80% që janë kopila, janë rob shima. Edhe ky muti të shif rob shima. Të shif 80% shi motrën mund pidh. Miri bëj këto. 80% shi motrën mund pidh. 80% që ti je një ka i si je rob shirë. Të rrat shi muti. Dole do pan ti shif sa motrën pidh. Me të pas me hapa karin, hajde. Hajde më Leon, me hapa karin. Pidh motrën shiva rracën pidh. A ke ndonjë njerëz këtu më Leon? O Rus, nxirra këtë motër shim se ja shiva rob në pidh. A kena një a kena një tati? Rob s'kam as një njeri, veç më thuj emër mbi emër, mu s'ka nevojë për kunis, më thuj emër mbi emër. Pyet motrën tate, pyet motrën tate se ta tregon se e shiva mram. Kam shu follow, ngjo, kam shu follow. Qiri krujës, fol mirë mos. I ka kuksi se shiva. Kam shu follow ta shif safisin ngjo këtu. Kam shu follow. Kanë se kuksan të shina dhe rob pije, veç më thuj emër mbi emër. Nëse nuk ta marr babën peng nesër mëngjes, nuk s'di çfarë. Ti ta karin. Ti ta rru karin. Ta shi Dibran në pjell. Shif sha rracën pjell. A një Flori. Bone ti me thonë të Gët fëmija që i karit azilan të shif sha rracën rob shir. Rracë shi muti. Pët shif sha rob. Ke shku në ti e bosi gangster. Hajde tu në Francë, shi rob. O Rus. Po ti si thoni do ta shi motrën pi. Ti me këtë motrën shim se do tham ti. Shif sha motrën, hiku interneti pidhit motrën. Ja, Kur ka marrë në Londër ke kon ke kon bolet babit ti o të shif sha motrën pi. O Dibran ta shi motrën. Lyt rraç shi muti. Dibran të shi rob të pi. Ta shift ky plak. Ai ka stërdik me fytyrë sekond. O ti, o ti kruja. Dil me fytyrë. Po ikse të shiva rob ty, o Dibran, do të shi rob në gojë, o pidh motrën. Jetë po gabim, rob të shtëpisë më sheket Dibran. Jo të shtëpisë të bëka. Ta nxjerr pa karin. A do me ta nxjerr? Rob shim. Dik me fytyrë, dik me fytyrë, valla. Ai gangster, dik me fytyrë. Mos e shaj mos Skënderbeun se do të shi rob. Dhe Skënderbeu në Allah, këtë atë ka shi Skënderbeu si. Shaj mos Skënderbeu në pidh motrën. Po mirë, po ti pse sha Dibrën? Kërkoj falje Dibrën. Për ato u futa atë shif sha rob, se e shajte. Ja ko ja ko tër Dibrani tjetër. Unë shi rob ty edhe Dibran dhe bespremave. Rob shir, mos shaj këtë. Ato bespremat ja shi rob. Po i shaj gjithë, bespremat po them, kar. Atë kanë shi motrën i thu besprema, por çfarë kanë bën si i thu i fut këtë menitet. I këti se të shiva rob dhe. E vetë, valla. I edhe rob shëru s'kari. Po. Ai Dibrani se kishte pas shok, ai kishte pre mbesi, e kishte lënë të shtëpia, kishte shi motrën, kishte Po i ka kanë s'ka motër fare, o rob shim. Kam tre vëllezër me të shi rob ty. A pas ka shi vëllën bi, pra ku e dihet? Edhe vëllën ta pas ka shi. Ka shi vëllai motrën, o rob shim. O pjell motrën. Si është edhe vetë rrotë karit. Po i thot ka shi vëllën edhe e kapi shish ka edhe vetë. Pa karin, për respekt. Ku jeton ti shif sha rob, di aty. Ku kusha unë, a? Ti ku jeton, ha? Po me mua di, me ty, me ty të shif sha rob. Për mua, okay, hape kam, hape kam me trego adresën të tregoj dhe. Hape kam. Do me tregu karin. Ka i shefe pas e karin në rob shim. Po pse ke frikë me tregu? Ai ai gangster Shkodër, pse ke frikë me tregu? Leon, shif sha rob, po s'dola me të shi motra. Ti as fyr, ti as kurzon, si me të gjetën Leon, o kari edhe po ta shërin një herë. Kurse ti më gjen lokacionin e pidh motra. Ha, tregoj tani live valla. Dile tregoj tani. Tani me live hap tregoj. O pidh motra, je gangster, hajde se ta dërgoj unë. Po gangster jam, ho tregoj pra, ho tregoj. Kush është ky? O e ndri della, ta shifsha motrën pidh ty, della minus, qa jeti, shifsha rob në goj. Le dellën, le dellën se ta shi motrën della, më trego mu. Shif della rob ty o rus, jo motër shima. Të ke frikë me tregu. Po pse ke frikë? Kush ka frikë se unë qi rob të karë, ja ku jam me dis Tiranë. Po, Po një A Tiranë, jam o me të shirë. gjithë Tirana aty e të qifsha rop. Po e trego, tregoje se shajt edhe kuksian ti, se edhe kuksian do të qinë rob ti. Po tregoje. I kse të qiva motrën, s'ka sha kush kuksian e Dibran, unë thash besprema ka. Ah, të shtaj e kapi frikë se e she Besprema se dhe ja u shi rop. Se Dibra ka shumë besprema, ja shi motrën pjedh. Kush Tregoj është çfarë ky, thotë. Loku? O Loku, qa bone, si je? Qa o karin ty rusin, kur po shaj Bran ato të kuksian. besprema. Po të po. O rusit ja shi rop në të vim lion. Unë kam unë me Dibran dhe me Janë Kuksian, po shaj ato se janë besprema. Rob shqirë, jo i shajt ti edhe tani jeni frikë se ti bën O Tu Rus, bën ta shumë ti qiva Dibran, të dhe motrën, prani. Mos fol më. Po fole je Mo rop. të shqirë. Të erdhën me fytyrë si gangstera, jo si ti Ky e dje për pranon se zdeljes është me fytyrë. On Ti trego venin, o motrën vlla. o karë. Dile trego venin që nëse ke bolje, dile trego venin. Ta tregoj unë karin, do Ose me ta ta tregu tregoj- karin, qish. Po pse ke frikë me tregu? Ai je i fortë valla, pse se trego venin? Qifsha motrën. Dile le të shajt, po trego Tregoj trego edhe venin aty o ku valla. je, qifsha rop. Unë ora po ti po. Kalon Për prej mua e din pak pra, ta çojnë lokacionin. Qifsha rop. Po po është se laj për ti shajt. A the a the se di brand janë bërë karsa. I jo komentusa që ju shiva rop në pjedh juve. Komentet o valla, te komentet, trego venin edhe shifa, bën gjënë të bën. Trego venin. Kur ti shohësh tjetrin O ti me fytyrë. qifsha motrën, kalon private, ta çojnë lokacionin. Hajde po s'qiva rop. Ti laj për të shajt, ti të shajt në privat. Erdhe laj të shajt. Ose ma qoti mu, se të vi unë atje, ta shi motrën aty ku je. Ku je ti të qifsha rop? Te ku e ke? Hajde. Ço lokacionin e pidh motrë, ku je fut aty? Ja ku e ke. Di di le tregoj edhe ti. Kanë futu më kosh, ta kanë shi motrën. Dile të dile tregoj edhe ti çështu. Edhe shi. Dile tregoj edhe ti. Kalon privat qifsha rop, çoj lokacionin, hajde qifsha Privat motrën. ti vet, ja i perdhet, pa isha privati se ti të trego zhon privat or pidh motë, po trego. O Rus, do ta shi motrën pidha, o klys turku, qifsha rop në goj. Undra, ti je nazilja, ti je të priqeta. Ti ta shi turku rop të karë. Vish, me çfarë do vish në Angli? Do vish me gëmone? Unë s'kem Angli e karë, jam Francë, unë, o pidh motrë. Unë rrim Francë, qifsha rop. Po ti je pa buk si aziljes Francës, she këtë thonë I këtë azilje. shiva motrën se unë Tiranë kam qenë tash i kam marrë në Francë, pidh motrën. Që çka vjen, ore vlla, dil të trego adresën, dil me fytyrë, mos del me trego adresën, gjej, edhe trego fytyrën një çik. Kush ka çu atje në Angli, motra, se po të shihet në Itali. Jo, dil e trego adresën, o vlla. Pse po pse ke frikë me tregu më çif sharop? Kalon privat, qifsha rop, ta çoj unë në adresën. Erdhe gaj, ti ke tregoj çif sharop. E flishe Unë tujën erdha këtë. live se shave Skënderbeu në Europë qim. Jo, ti erdhe shajte këtë Dibrant, unë shajta Skënderbeun, shi Skënderbeun di. Rigan Karit, shif Dibra Ropte, Dibra Kuksi, Kruja, Shkodra, Ja, ja, të ja. shiftë Ropte. Ai, unë jam Dibran e Kuksian, si qin rob Dibran të Kuksian të thënë kanë. Ku jeto ti? Nga je Rri mërzi, mirë se më- shifsha Rop. Ka Kuksi jeti e pidh motra. Unë jam Dibran edhe unë jam Dibran edhe Kuksian jam. Unë jam i miksuar. A për një që nge pidh Rop shti, si që nge ka Dibra, se... Besprem, qifsha motrën, i gra e klysh kurve, qifsha Rop. Të shtëpisë ti thënë kam Dibran me të kapën e cepti. Rob të shtëpisë. Dibran ka gangstera në Dibra, o karë, o ka dhe besprema. Qifsha Rop. E, po mirë, çto besprema do të shin rob ti, jo të gangsterët, Nuk është besprema. Dibran ky o Rop qim. Di, di, e shësha jam, di, e se se dërgo adresën, më qifsha motën, ke frikë. Kalon private, qifsha mamin dyt. A, qifsha familjen, dik me fytyrë, vlla, dik me fytyrë. O, kush o ky Rop Qiri si O, shka ka me kinez, atë qifsha Rop. Jo si shani në për komente do ju shi motra. Qa janë të pira motra? Duan me qishat familje, me të gjithë njerëzit I ka Rop qifë, zë ta shi motra më gojë, o pirë motra. Ai e men. Men. Hajde ma karin, hajde. Hajde qifsha Rop. Do ta jap karin goj, po të kapa do ta jap karin goj, pidh motra. Put qifsha Rop. Kip ëndra, numëro ditët me kalendar. Shumë Po shpejt kanë shkonim të fushkruj, ju qifsha Rop. Pse s'shkonim një, kalem fushkruj, po ju shi në Rop në pidh. Janë këtë Or më tërshin, fushkujën këtë funksion të kriminela si futin I tri gërë kar. Shkoni, hyni në fushkruj, hyni. Hyni po si u shi në Rop. Po si u ngrejtën majër. I kam vëzën atë qif sharop në fushkuj, i kam shok të mi. Ju ngrejnë majër, ju shin motrën. Hyni në fushkruj, ju shif sharop. Dilje e ti, ore pidh motrë. Oj, fut, Hyni pidha motrë, ju shifsha motrën pidh. Kujsat janë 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 boleshule, jo si ti. Po të kanë shi motrën pra, për ne janë gangstera, të kanë shi motrën ty. Me, me di telefonatat fushkus, të futin tritolin te shtëpia ti, ore motrë. Si varop, i ke frikë për ne s'i shat, shifsha motrën. I ke frikë për ne nuk i sha fushkrujsat. I ke frikë të shifsha rob, se të shkërdhen motrën ato, ta shin motrën ty. Më kanë bërë mu si t'i shaj fushkrujsat. Ty e Dibran dhe ato Dibran si janë besprema, ty në fushkruj, po si o shin rob, fushkrujsat. Pa kanë bërë Dibran, ti thu Dibran ve besprema, më ta shifsha familjen. Ja pra ti pidh motre, ti ka Dibra sha Skënderbeun. Pse sha Skënderbeun me të shifsha rob? Po, Apo të ka shi motrën. Fushkrujsat, fushkrujsat ta kanë pshur Skënderbeun me stinës më të shifsha motrën. Po i ka karë, se fushkrujsat s'e shajnë asnjë Skënderbeun, o karë. Shifsha unë i ka tilin bashkë me Skënderbej, rrath kaju, po na hakaj ne për Skënderbej. Shif Skënderbeu rob. Jo të pshorin Skënderbej, shurri edhe në fytyrën. Turk kari. Ti je turk o shifsha rob, ti je turk o pidh motrë. Ai ai e gangster fushkruj, di që trego adresën. Unë jam ka kruja karë. Ka fushkruja kam vlezër, ka Nikla kam dajat, shin rob, Nikla gjitë e fushkrujsat. I dajat mbidh, ti shi dajat mbidh, ha. Nikla gjitë edhe fushkrujsat edhe kruton ti shin rob. O kar. A kena në njerë tatin fushkruj edhe të shaj. S'kam se me shakë Po men, s'ko, ço njerëz atje, ço njerëz në fushkruj, se ti shi sum po shin rob. Po, ora kam qef me të shi motrën e tij, se s'kam punuar me fushkrujsat. Unë kam qef me të karë, se shiva motrën, o pidh motrën, ti, ti, Nga zë të shiva, të shiva shkodranën në bjedh, bjedh shi shkodre, të shifsha shkodranën e motrës, motër shi shkodre, ta shifsha familjen, bjedh shi shkodre, u bëne bjedh ajade, e ta shiva shkodranën në bjedh, vari kas shkodre, të shifsha fushkrujnë në bjedh, u bëne bjedh ti bjedh shirë fushkruje, ti ti me folë për fushkrujnë, fushkru...